Çunë ti çun kam qiranë, ro Kleviso. I se ja kam O Klevis, po pushova se ka qiranë. Unë e duroj fare. Tani ngjo këtu, ta thras Alex Vishën ta paguaj ai qiran për 3 muaj. E, më mos të tallë, po Po me s'kam rob shtëpia emocion. ta ja t'ja çoj live-in. Thirrni Alex Vishën. Po nuk Hajde vjen ai, ma. dio. Hajde dio. Po nuk vjen ai, jam ai men. Me rob shtëpia vjen Alex Visha. Shiko e ke kur të vi këtu. Po s'ta paguaj ti ai qiran për 3 muaj. Gjo këtu, gjo. Po s'ta pagovi Alex Visha qiran për 3 muaj me rob shtëpia unë të kam borxh. A jem rregull me mu? A do më quhet Hajde ta Moneri? shikoj. Po i pagon arthirë se gjunaf më vdek, thirrni Alex Vishën o çuna. Do ja paguaj. Pse bëhesh xheloz ti o Klevisë, po mos u bë valla se gjuna. Unë ja kam blloku zorin, le të flas çfarë flas ai. Le se gjunaf o burr tani, se kash në rrugë të madhe valla, më rrofsh. A dina o ti kli, o ti kozak, a do të roç? Po. Erdhi roç. dje ajo e shtëpisë. Ç'a tha? Se jo, nuk më erdhi për qëran, më erdhi për shkak të zhurmës që kam shkaktu me muzikën deri në 12 darkës. Ç'a tha? Edhe i thash më fal, nuk do ta ndrej muzikën, edhe në drejt do ta me orar. Po i kam folë to gratë se ne që shajmë ne herë, e kupton, shajmë këtu në TikTok këto sikur rrinë mbrapa derës time, a kupton? Po rrinë në shpun kanë njerëz ç'a bën ti te shtëpia jote. Edhe i thash për punën e qeras, thash unë e kam për sot, thash unë, ne, dje ishte ky muhabet. Ajo tha ne do ikim me pushime, tha, dhe kur kthehemi na e premtja. Okej, thash Pas kemi faleminderit. kohë deri të premten. Jo, unë e thash që shu parë se ti s'ke qenë këtu deri të premten po. Çfarë sot? Sot është e martë. Mos ka thënë për premten tjetër. Jo. Premten më tha ajo mu. Të premten, tani Aleksi Oh, fillovi ky me intriga. Kush a Klevisi? Ata nxirr fare i ke Klevisin e re. Dilo Klevis në unë. Ta po shane se s'ja hap zonën aty. A Klevis. Klevis të digjeneroj me rofshi. Po jo e burr, dile e dil. A Klevis, Je me rofshi. gjynafë, zot unë i mirë. A sheve Klevis si digjenerovi, thuaj çfarë duash vlla. Ti e ke ndihmuar, e ke bërë të digj. Unë s'm ka ndihmuar, ku më ka ndihmuar? Të digjenerovi o vlla, pse se pranon? Hiqe këtë legenin. tha. Jo, ti mos jashto. O, Kozak Braqa, që ke bo sot? A i ke fut në i vizë? Rob shtosh do filloj të pi në i vizë mallë. vlla, Rob, se nuk a e do ta bëj. pi në i vizë? Unë kam jashtë vite pa pi me rob shtije dhe pi në i vizë. Zebe rob që pi mall ti. Kam pi e za rob. O Klevis, zgjon ore, edhe kjo ka pirë mall dhe ti thua s'kam pirë. Po shikon ç'a bëhet. O, Kle, o ti, do ta pi një vizë, tek një vetëm për respekt. Ama njerëz se merrni kaq se unë e marr po një ky kozaku e marr o ti kozak po ma çoj herët numër o vlla se nuk të shqetësoj më burr. Më rob shpje kam për ta çuar. Ore po më gënjej më o zemra. Po jo më zemra se nuk pi më zemra se mos ja fusni kot. Unë me kozakun për zotin kur ta takoj do ulmi me nej lokal. Marrë nej bidon ujë. O kozak për zotin nuk du restorant se kam emocione. Në diku do të çoj ty. Ha. Dhe Marina Bay, Qa atje muzike? resort. A, resort. A, o me yje kështu? Me 5 yje, pra ka dhe kazino. Aha, jo. Taj, zemër, jo, ne më, unë s'di të luj, Bëuni po më... gati për Marina Bay. Qa o Marina, qa o atje o njerëz, o torp atje? Ka Më goca. vdekshin rob, për kokë familjes është resorti më i mirë. O ti, do të bëj pyetje. Vetëm unë e ti do jesh, po unë du me takuj qika denarën e vogël, si i bëhet? O Klevi, o ti, du me takuj qik denarën e vogël, si i bëhet? Direkt. Zot sa i mirë është ai o zot. Uf, sa i mirë është ai njeri, ai fëmijë o zot. Jo, nuk ta hap. E, do ta... Do bëhet kjo thua Klevis, si mendon ti? Iku ai, se i thash nuk ta hap zërin, iku më mirë. Po që tani, ky Klevisi, e diti që holl holl ky të gacmon ty, apo ta shikosh me detaj. Pa çfarë ngacmon ai mua. Ku ma hap Rop, ta bëj pyetje, nënë motër ta bëj pyetje pa të keq. A do ja kishe lënë Klevisit, po sikur ta lypte? Asnjëherë në botë. Në çunë e TikTokut asnjëherë, o Lali. Pse mo çka Na ka? TikTok- Po pse çka ka? Nuk dua zemra, na TikToku nuk du të kem as marrëdhënie, as mapin kështu lek me, e, si të me thonë ti, në me më shfrytëzu për famë, as i gja. Nuk i du. Nuk i du o, o ti zemra, nuk i du o ti. Unë thash edhe jërë, unë pa bë gjo me Petrit Lokun.